Mirëmbrëma shikues Klan Kosovës, jemi me lajmet e orës 20, fillimisht kryetitujt. Kosovarja Arbnora Feza Idrizi nga Skënderaj posunon të thyjë një rekord të Guinnessit, ajo ka ndërtuar një trëndafil gigant me anë të letrës unike, matje të së cilës u bën sot për të dërguar në shtëpinë e rekordeve. Presidenti tha që u ka thënë shefave të misioneve diplomatike të huaja në vend se është koha për marrëveshjen e madhe historike në mes Kosovës dhe Serbisë që përfshin edhe korrigjimin e kufirit. Ura e Zhelezenit në Novi Sad, e cila 19 vjet më parë u shkatrua nga bombat e NATO-s, u hap sot për qarkullim. Në përorim mori pjesë komisioneri i Bashkimit Evropian, donatori që dha 35 milion euro për rindërtimin e saj. Në Washington ju dha sot nderimi i fundit senatorit John McCain, para arkivolit të tij, fjalë shumë të mëdha, tha ish presidenti George W. Bush dhe Barack Obama. Stadiumi i futbollit në Suare ka nxitur përplasje midis ansambleve në sallën e kuvendit komunal, të cilëve nuk u pajtuan për dhënien në shfrytëzim, një kompanie private, por pavarësisht dallimeve, votat i dhanë ata për 10 vjet. Smëllaceta, staqet dhe staqet. Bëhu Art Motion për vetëm 9.90 euro në muaj apo 100 euro në vit. Art Motion, tjetër nivel. Ka mbetur e shtrirë dhe vetëm në mëshirën e vajzës së saj 13 vjeçare, derisa vuan nga sëmundja e rëndë nëna 34 vjeçare që nuk po gjen shërim në Kosovë, ka edhe hallin e 3 fëmijëve të saj që nuk ngopën me bukë. Kjo është shkurt gjendja e rëndë e familjes katrantashe të Elvira Gashit nga Gjakova, të cilës i duhet ndihmë urgjente. Plagën nga sëmundja ja kanë mbuluar tërë trupin, por të tjera thot se janë hapur në zemër nga gjendja mirueshme tre fëmijëve. Elvira Gashi nga Gjakova ka 13 vjet që vuan nga sëmundja e lëkurës, e cila i ka shtrirë në shtrat. Nuk po mund të gjej shërim në Kosovë dhe po i duan 30.000 euro për trajtim diku tjetër. As më me shkum banjo, as nuk ka. Në fol drejt rruja, merë me unë gërbu, po nuk mu. As kam vetë, as qëpi. Nashem kanë ra dhe flok nash, vetëm varë të du mi pshetë. 34 vjeçarja që burrin e ka në burg, e ka hallin edhe të fëmijëve që po rriten në skamje. Banes jetoj me qëra, strujnë e kënë këpat, litë, putëne, ma ka një kushia, një kapë. E kam kushtet shumë, së shtirë. Vajzaj madhe 13 vjeqe e ka ndërprir shkollimin pas klasës e 7, që të kujdeset për ta mjekuar me barna shumë të lira dhe pare komandime nga mjeku, e të cilat ja falin fëqinjet. E që nga gati 2 muja, 3 muj dit, mja lyftyren. E për moshën që ka, ajo po e ka të vështirë të ngrej nënën për shkak të pishës. Kur del banjë, ju blëkohen kom të mundet më që. Dire kërë që e mamën e shkyve trupi se ka likon shumë tullë. Tre fëmijët shpesh flenë të uritur. Ka her mesi, pa buk, ka her kena, ka her skena. Bitirve kur gjo nuk du. Nëse kanë mundësi 10 cent, 20 cent, mja qitë mames them për më shnush, se na fëmija rritëm për parojme, mama jem ditë më shumë për shurën më poshtë. Në këto rrethana, këta ndimohen vetëm nga fqindë. Ne banesa interesohem shumë për ta, i ndimohem, shkathmohem. Dy fëmije tjerë të Elvirës janë 9 e 6 vjeqë. E dikush që ikun nga vendi për një jetë më të mirë u kthye këtu në Arkivol, në Balincë të Malisheves, u varros sot 44 vjeçari Shpëtim Gashi që humbi jetën aksidentalisht në Itali. Po ja japin lam të mirën e fundit, Shpëtim Gashit. Shqiptari që humbi jetën të hënën në Itali, derisa ishte duke punuar në vendin e tij të punës, u varros në vendlindje, në Balincë të Malisheves. E shkaku për vdekin e ti, u tha se ishte makineria të cilën a i provoj të avente në funksion. Defektin e makinin ku a i punonte ishte fatal për jetën e ti. Aksidenti fatal ndodhi vetëm një ditë pasi injeri ishte kthyer nga pushimet verore në Kosovë. 24 vjeçari Shpëtim Gashi, pas vetës la 3 fëmijë, 2 djem e një vajzë. E kjo e fundit në ceremoninë e varrimit, tha disa fjalë për babajnë. Me mestove që në jetë duhet të jemi fort, pasë gjdo fatkeqësi që une atë përmunduam të bëj. Ndërsa agja i Shpëtimit, Mehmet Gashi ka falënderuar të gjitha ta që ardhën në varrimin e nipit të ti, që në numër ishin të shumët, prania të cilve sa do pak familjes Gashi u aletsoj dhimbje.
e shumë të rinj e të reja humbën jetën edhe në luftën e fundit duke e mbrojtur Kosovën, por dy dekada me vonë po duket se kujdesi për varët e tyre në marinë nuk është në nivelin e duhur. Të paktën jo deri me tani, ani se autoritetet zotohen për mirëmbajtjen e tyre dhe për kushte më të mira nga muaj tjerë. Varrin e motrës po e pastron nga uji. Vëllai i dëshmorës Luljeta Shala nuk është i kënaqur me kujdesin ndaj kompleksit memorial në Morinë. Mermeret janë dëmtuar shumë i qenëro, janë prish. Edhe halon kërkush disa të s'ka morë kërfar përgjësie për të varreza. Gjendja këtyre varrezave, kuprete dhe dhëndri e satit, si pas këti familjari është kështu që 5 vite. Bileu i kishte shkaktuar të lashe edhe gjatë rivarimit në muajin qershor. Kur u bon rivarimi i motrës tam edhe i dhëndri këtë, që u caktura në tre më bon rivarimi tyne, u është ty dhe njëra 5 mas ditës. Për çka që ka posë shumë ujë, varët një këtë moshta me ujë, edhe dhe orë një kompani private ka pastru. Por zyrtar nga komuna e Skënderaj, që janë edhe pjesë e këshillit organizativ të rivarimit, thonë të kundërtën. Nuk kena po ajgore me këtë punë, do shë fështirë me në ataku dikush për jo punë profesionale dhe për jo së rezultat. Në besëm dhe shime për se në konferencën për shtëpë. Me gjitha të, Shala tha se një gjendje e tillë krijohet nga të reshurat e shpeshta të shiut. Ai paralajmëroi se javën e ardhshme do të bëhet inaugurimi zyrtar i këtij kompleksi, ku do të angazhohen kompani të mjaftueshme për mirëmbajtje sa më të mirë të tij. E në shtëpinë e kulturës Xhemali Berisha në Prizren sot është mbajt Akademi për kujtimore në përkujtim të 20 vjetorit të rënjes së dëshmorëve të popes Severinit. Aty ishin të pranishëm dhe drejtues të lartë qeveritar deputet kuvendit Kosovës. Si pas pjesmarzve të betejës Severinit, ajo ishte ndër betejat me t'lavdishme të ushtrisë qelinitarët Kosovës. Zëvendës kryeministri Fatmir Lima, i njohur në luftë si komandant Çeliku, tha se Akademitë për kujtimore pas përndërimin e dëshmorëve organizohen edhe për të na rikujtuar se ku ishim dhe si arritëm deri këtu. Gjatë epopesë së Severinit në datën 1-5 shtator anë 28 dëshmorë të ushtrisë qelinitare të Kosovës, gjatë dy ditëve në vazhdim do të mbahen edhe aktivitetet e tjera në përkujtim të tyre. Amerika dhe popujt miq të saj sot po e vajtojnë vdekjen e John McCainit në varrimin e tij që po zhvillohet sot. Veterani i luftës dhe ish kandidati për president i SBA-ve u nderua edhe nga rivalet e tij politik. Lanë anash dallimet politike dhe u bashkuan në nderim të njërin nga politikanët me mendikim në SBA. Për John McCain, në katedralin kombëtare në Washington, u mblodhën i shudhërt si demokratë e republikanë të këtij shteti, por aty mungoi Donald Trump, bashkëpartiaku i senatorit të ndjerë që sot është në krye të shtetit, e i cili nuk pajtohej për shumë çka me të. Megjithatë, të pranishëm ishin ish presidentët Barack Obama e George W. Bush. I pari pati fjalë të mëdha për rivalin e tij të fundit, për postin e të parit të SBA-ve. Ai na e bëri presidentin më të mirë, ashtu si ai e bëri senatin më të mirë, ashtu si që bëri vendin më të mirë. Zoti e bekoft John McCainin, zoti e bekoft këtë vend që ai ka shërbyer kaq mirë. Ndërsa Bush foli për rivalitetin politik me McCain, që më pas u kthye në miqësi. Nëse kthehemi mbrapa, ai dikur edhe mund të më pengonte, dhe unë e di që ai do të thoshte të njëjtën gjë për mua, por ai më bëri më të mirë. Ish presidenti Bush, po ashtu shtoi se Amerika do ta kujtojë senatorin si të palëkundur dhe të paarritshëm. Senatori amerikan, që përfaqësoi Arizonën për dekada dhe heroi luftës në Vietnam, John McCain, vdiq më 25 gusht në moshën 81 vjeçare. E ushtria e vendit të McCainit, Bushit e Obamas bëri shumë për çlirimin e Kosovës, duke i drejtuar sulmet e NATO-s mbi Serbinë. E gati 20 vjet më pas gjërat kanë ndryshuar. Në sanimin e dëmeve tani po kontribon Bashkimi Evropian që ka selin në Bruksel, sikurse NATO-ja. 35 milion euro i ka dhuruar Bashkimi Evropian për këtë tur të rinë në Novi Sad. Andaj, godinën që 19 vjet më parë shkatruan bombat e NATO-s për të ndaluar dhunën e Serbisë në Kosovë. Tani ka ardhur ta përurojë një mysafir i lartë nga Brukseli. Është komisioneri për zgjerim eficiencitë Mir Johannes Han, ai që po i përgëzon qytetarët e këtushëm për këtë arritur infrastrukturore. Këtu edhe mysafiri edhe Nikoqiri Aleksandar Vučić kanë fjalë të mëdha për të ardhmen evropiane të Serbisë dhe për rëndësinë e urave në lidhjen e vendeve e popujve.
Por presidenti serb nuk mund të mos flasë edhe për porosi tjera që vijnë nga Brukseli, për integritetin territorial të Serbisë dhe Kosovës, e që sipas tij janë faji i opozitës aktuale. Po ja sam očekivao da će un kam pritur që kundërshtarët ton politik të organizojnë fest se nuk do të ndryshojnë kufijt. Ju than nga Evropa, ju than shqiptarët dhe të gjithë të tjerat. Vetë ata kanë harruar të thonë popullit ton se kanë kupton mos ndryshimin e kufive të Kosovës së pavarur. I pari i Serbisë që tani ka intensifikuar bisedimet me homologun kosovar, Hashim Thaçi. Opozitës e tashme janë ngarkon të gjitha vendimet që betonuan shtetësinë e Kosovës. Ata më 2008, kur u shpall pavarësia Kosovës, heshtën. Më 2009, na dëbuan nga Kombet e Bashkuara. Më 2010, shkuan në shfaqje turpshme të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, ku i dham legitimitet pavarësisë së Kosovës. E më 2011, i vendosën në doganat dhe postet policore midis serbëve në Jarin dhe në Brnjak. Vučić këtu nuk dha asnjë detaj për përmbajtjen e takimit të radhës me Thaçin në Bruksel me 7 shtator dhe për vizitën në Kosovë 2 ditë më vonë. Për dialogun dhe perspektivën e arritjes së marrëveshjes historike ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, presidenti kosovar Hashim Thaçi ka folur mbrëmë edhe para shefeve të misioneve të huaja diplomatike në Kosovë. Sipas një njoftimi nga faqja zyrtare zyrës së presidentit, i pari vendit u ka thënë atyre se është koha për marrëveshjen e madhe historike në mes të Kosovës dhe Serbisë. Sipas tij nuk mund të qëndrohet në vend apo të vendumrohet, sepse ngjecja dhe pritja në zgjidhjen e raporteve në mes të Kosovës dhe Serbisë është pikrisht thirrje për tension, për destabilizim, për probleme të mëdha, jo vetëm mes dy vendeve, por edhe mbar rajonit. Atyre Thaçi u ka thënë se njohja reciproke në mes të dy shteteve do të mund të përcillet edhe me një proces të dakorduar mes dy palëve për korrigjimin e kufirit në mes të Kosovës dhe Serbisë. Në anën tjetër, kryeministri i vendit Ramush Haradinaj po merr pjesë në forumin e 13 të Dubrovnikut, atje është takuar me Math Palmer, zëvendës ndihmës sekretar i Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Me të ka diskutuar për proceset aktuale, politike ato ekonomike për çështjen e sigurisë në Kosovë. Tërkat gjatë diskutimit në panel, Haradinaj ka theksuar se po punohet që ndërlidhja e rajonit të jetë në funksion të integrimeve evropiane. Ai ka siguruar se objektiv kryesor i Kosovës mbetet integrimi në BE dhe antarësimin e NATO. Si pas ti, vendi po përgaditet për transformimin e FSK-s në forcat armatosura si pas standardeve të NATO-s, duke synuar bashkëpunimin me vendet aleate në forcimin e stabilitetit në rajon, Europë dhe në botë. Radina i tha se Kosova ka paguar çmimin e shtrenjtë për paqen që ka sot, ja din vlerën dhe është vendosur për partneritet me gjitha vendet që janë të përkushtuara për paqe të përhershme në rajon. Presidenti Hashim Thaçi ish partia ti i doli edhe njëherë në mbështetje, edhe pse një ditë më herët kreu i saj aktual Kadri Veseli tha se është kundër ndryshimit kufive. Në takimin e së shtunës, shefi i grupit parlamentar nga PDK Memli Krasniqi mbrojti ish kryetarin e këtij subjekti nga akuzat e opozitës. Nuk dihet nëse presidenti Hashim Thaçi pati ndonjë takim kur u sol Kaselia e Partisë Demokratike të Kosovës të Premten. Por një ditë më pas në këto zyra aty u konfirmua mbështetja për dialogun me Serbinë. Subjekti ku dikur ishte kryetar po e mbron nga akuzat e opozitës se po i humb territor vendit. Zoti Thaçi, sa unë e kom dëgju deri sot kur nuk e kom ni që ka fol për shkëmbim. Kur nuk e kom dëgju që ka fol për veriun e Kosovës. Kreç ka kom dëgju nga ana e presidentit është që ka fol që duhet me bashku mundësisht luginën e presheves kënej. E në këtë paraqitje pas mbledhjes e grupit parlamentar krye deputeti i PDK-s këmgull se kjo parti është unike derisa bën krahasim me një subjekt tjetër. Nuk i kemi 3-4-9 kryetarë që kanë qëndrime ndryshme siç mund t'i gjeni në Lidhen Demokratike të Kosovës. Në fakt, në PDK po thonë se për vijat e kuqe në dialog me Serbinë ata qyshmot i ofruan platformë konkrete, por që asnjëherë nuk u mbështetën nga parti tjera. E sot, kur opozita me nismën është bashkuar për të ndaluar Thaçin të bisedoj me shtetin serb për kufit, këtu përsërisi në rëndësinë e konsensusit politik në vend rreth kësaj teme. Sipas Krasniqit, kështu Kosova do të kishte pozicion më të fuqishëm në Bruksel. Ne besojmë që duhet ta kemi një rezolutë në vend, e cila e shpreh arritjen e konsenzusit si qëllim, i shpreh në mënyrë taksative qëllimet e Kosovës, të cilat do të arrim përmes, duam të arrim përmes procesit dialogut, dhe që e shpreh pacënueshmërinë e shtetësisë.
Këtu Krasniqi konfirmoi se PDK do të marrë pjesë në seancën e jashtëzakonshme që e kaftuar opozita. Por sipas Fatmir Matoshit, i cili është kryetari i Kuvendit Aleancës Kosovare, çështja kufive të Kosovës është mbyllur, ndërsa shkëmbimi i territoreve as që do duhet të diskutohej. Ai në një prononcim për Ekonomia Online tha se Kosova i ka kufi të vet dhe si të tillë duhet të trajtohen gjatë bisedimeve me vendet të fqinje. Antarja AKR-s ka komentuar edhe thirrjet e partive opozitare për një seancë të jashtëzakonshme në fillim të javës së ardhshme. Ai ka thënë se një kërkesë e tillë është ndryshimi i diskursit dhe qëndrimit të opozitës. Por lideri i vetëvendosjes Albin Kurti ka kujtuar edhe njëherë president Hashim Thaçi çështjen e demarkacionit të kufirit me Malin e Zi, duke shtuar se njëj do të veprohet edhe me Serbin. Sipas tij Thaçi tha se synon korrigjim kufiri me Serbin, duke shtuar se marrveshja do të jetë shumë e vështirë për tu arritur. Por Kurti kujton se Thaçi tashmë ka bërë një marrveshje për korrigjim kufiri me Malin e Zi të nënshkruar me presidentin Vujanović, por korrigjim nuk ka. E në Malë të Zi nga sot dështuar një komunë re. Bëhet fjalë për Tuzin, i cili tashmë është komunë me të drejta të plota, jo si pjesë e bashkisë Podgoricës që është kryeqytet. Kryetari i Forcës së Re Demokratike në Malë të Zi, Nazif Cungu, ka deklaruar se kjo përbën padyshim arritjen më të madhe të koalicionit shqiptarë të vendosur dhe në të ardhmen, por në këtë vendosmëri do të punojnë edhe për arritjen e qëllimeve të tjera që u kanë premtuar votuesve shqiptar. Do të flasim tani për një libër që është përuruar sot dhe sipas cilës problemi kryesor i të lasheve të shqiptarëve kudo që janë është Rusia. Burimi problemeve që po e pengojnë faktorizimin e shqiptarëve po pretendohet se u gjet. Ai po del të jetë Rusia. Të paktën kjo është teza të cilën e nxjerr Homs Ladrovsi në librin e tij Qershja shqiptare nga këndvështrimi i diplomacisë dhe gjeopolitikës rusomode nga viti 1856 deri më sot, i cili u promovua të shtunën. Të na flesh kanë thonë më i keq ushtinë si se bashkë. Prandaj shtetet ballkanike slavë ortodokse. Këy të kanë pas dhe kanë në Moskën zyrtare. Dhe keqja si e qunë Ronald Reagan e përmen autori, Rusia është prandaj skeqë. Ky liber, përveç që flet për të kaluarën e shqiptarëve, sipas profesorit të Universitetit të Prishtinës Muhammed Malaj, tregon edhe për rrugën që duhet ndjekur këta të fundit. Orientimi janë pikrisht në raport me Rusinë është dëshmia më e mirë se duhet shkuar ka përëndimi. Ndërsa, vet autori Ladrovci tha se Rusia është burimi të gjitha pushtimeve e coptimeve të vazhdueshme të trojeve etnike shqiptare. Armatimi, gjeopolitika dhe politika e të cilve ka destabilizuar Ballkanin, po destabilizon edhe Evropën, prandaj Federata e sotme ruse paraqet rrezik të politikës dhe sigurisë ndërkombëtare në përgjithësi. Pjesë e këtij promovimi ishte edhe kryetari i komunës së Drenosit, Ramiz Ladrovsi, i cili një herë është edhe i afërm i autorit. E do të flasim tani për një edukatorën nga Skënderaj, e cila po tenton që ty një rekord botror, se për çka bëhet fjalë do të mësojmë nga kronika në vazhdim. Po bëhen punimet e fundit në të. Gjithë kjo letër e përdorur këtu nga Arbënora Idrizi e disa nxënës të Skënderaj do të marrë një formë interesante, atë të lules origami. E me këtë, Idrizi po pretendon të thyej një rekord botëror. Po tentoj rekordin botëror, Guinness, lulja më e madhe në botë. Ajo po tregon se dimensionet e kësaj luleje prej letre janë shumë të mëdha. 13x13, 197 metra katror. Për të punuar këtë lule, u angazhuan edhe disa nxënës e profesor të shkollës së kompetencës në këtë komunë. Rreth afër dikun 3-4 ditë. Jemi të bëni lule, keni shkollë shumë të madhe. Derisa ndihma nuk mungoi as nga institucionet lokale në këtë qytet. Përkushtimi i kryetarit jashtëzakonshëm ka qenë që t'i ofrojë të gjitha mundësitë që i ka komuna e Skënderajt për të realizuar një ngjarje kaq të mirë. Pjesë gjatë realizimit të këtij punimi ishte edhe një rekordmen tjetër nga Kosova, i cili po beson në suksesin e edukatorës Idrizi. Punimi i saj është me vërtet fantastik. Shpresoj që arbitri nga libri i Gjinisit në Londër t'ia pranon këtë punim. Pos rekordmenit Agushi, punën e Arbënorës në këtë sale përsollën edhe një grup arkitektësh të cilët bën matjet e lules në pranitë të kamerave.
pamjet të cilat do dërgohen në Londër për t'i verifikuar masat nga një komision i posaçëm, derisa përgjigja për rezultatet pritet të mirët pas 6 ose 12 javësh. E një ish boksier i suksesshëm kosovar vendosi t'u dalë në ndihmë boksierëve të klubit Gollaku në Prishtinë. Luan Krasniqi aty u dërgoi pajisje mjetet që u duan për stërvitje, vlera të cilave kap shumën 10.000 euro. Fotografitë Luan Krasniqi i kanë kudo. Por nuk janë vetëm këta bokser amator që mendojnë për yllin e boksit botror, është edhe unika si ai që mendon për ta, e madje edhe ka vendosur që t'u ndihmoj. Antarve të klubit Gollaku të krye qytetit u dërgoj pajisje e mjete që u duen për stërvitje e gara. Ne kam pru do pajisje shumë të mira, sa i shkojnë i klubit. Të janë pajisje që hargjohen, mujna me thonë shumica pajisje me dorza, me 7000 boksit, dorza pajisje kostume për boksera, shorce majicë që këtu nuk o kësi kvalitete. Rekuizitat nuk i soli vet Krasniqi, por afaristi Remzi e Jupi, e që po ashtu po e ndihmon klubin materialisht. Ky tha se përveç ndihmave individuale, edhe institucione duhet të kujdesen më shumë për këta sportist. Bëj ftesë edhe ministrisë edhe kuvendit komunal që vërtet mos të garojnë këta apo mos të stërvisin në përpodrume, por t'ju jepet atje ku kam pas hapsirën e vetë gjithmonë boksi si dihet se ka qenë në nivelin matë madhë në ish Jugoslavinë. E kampionja e boksit në Evropë Donjeta Sadiku, që ungrit dhe vazhdon të jetë në këtë klub, pranon se në garat ku merr pjesë, shpesh nuk i ka kushtet njëjtë si rivalet e saj. Falë Luan Krasniqit dhe Eurokosit, që na kanë ndihmuar dhe na kanë sjell pajisje treja, besoj që tash nuk kena asnjë mungesë pajisjeve, na vin vetëm punë dhe sukseset nuk besoj që kanë mund dal. Vlera e pajisjeve që pranoi ky klub ka shifrën e 10.000 eurove. E një trajner i një sporti tjetër luftarak të shtunën ndau kohë për t'i mësuar gratë dhe vajzat se si të vetëmbrohen në rast të ndonjë sulmi fizik nga dikush tjetër. Kretë kjo bën në punëtorinë organizuar nga qendra kulturore Termokis. Duhet nxehur trupi gojja mirë. E tek pas kësaj përgatitje, këto gra duhet ta sfidojnë veten me përplasje fizike. E gjithë kjo po ndodh në kuadër të punëtorisë për vendmbrojtje. E demonstrimin dhe këshillat po jep vullnetarisht Florim Ramadani, trajner për arte marciale. Janë dy lloj teknika që janë mësuar, kickboxet edhe karates. Që të të dyja bëhen një kombinim edhe bëhet një komplet një definim. Që ato gjana që i mësojnë atë qëtu, për që ato dy teknika kanë më mësuar me thikë, me orë në zjarë, i kepi qenit, kopje e qenit, kopje e çdo gjoje që ja vjen në femrës ose në gatmim seksual. Don se kjo thirrje ishte hapur për të gjithë, këtu morën pjesë pjesëtarët të vetme një gjinie. Po më pëlqen shumë ligjërata e parë, për shkak se nga simimin që që kanë potencu, mund të me ndodhë kujto, edhe të pak të në të kemi një uri bazike. E për Altina Gjinin përveç ishte eksperiencë e parë për të, kjo përvoj ishte gogja e dobishme. Edhe nëse nuk ka shumë raste ku do të ka nga fëmijë ose që duhet të përdor forca, por çështi sigurie është diçka që duhet, edhe nëse kemi mundësi pse jo, është diçka profitabile. Gjithë kjo organizim u bën në qendrën për komunitet në Termokis. Termokisi është e hapën për krejt ata që e kanë një ide, por nuk e kanë nashta një hapsin ose një platformë për me realizuar atë ide. Kjo qendër shumë shpejt do e krijoj edhe klubin e kësaj natyre për të dhënë sa më shumë hapsirë të interesuarve për këto mësime. E java tretë kampionatit të Superligës së Kosovës në futboll ka vazhduar me dy duele mjaft interesante që u zhvilluan sot. Drenasi dhe Podojeva ishin dy epiqendra futbolistike në cilat u luajtën dy super përballje. Skuadra Feronikelit kam poshtur më shumë mund Balkanin në Recep Recepi me rezultat 1-0 me golin shënuar në minutën 92 nga sulmuesi Kastriot Regja. Kjo ishte fitoria parë për Feronikelin pas dy barazimeve. Fitorët thellë në këtë gjiro ka shënuar skuadra Lapi që kam poshtur 5-1 Frizaj në stadiumin Zahir Pajaziti duke marë kryesimin e rënditjes tabelore në IPKO Superligën në Kosovës. Por stadiumi i futbolit në Suarek, në cilin normalisht përballen lojtarit, i ka përplasur politikanët e kësaj komune. Anis AK PDK pajtohen për dhënien në shfrytëzim një kompanie private, ata nuk po pajtohen me kozgjatjen e kontratës.
është vendi ku përplasin futbolistët. Por është pikrisht ky stadium në Suharek që nxiti përplasje midis politikanëve në sallën e kuvendit komunal. Anëse PDK e AK pajtohen për dhënien e shfrytëzim të stadiumit një kompanie private, kozgjatja e kontratës bëhet që 6 asamblistë të PDK-s të lëshojnë seancën. Jeton Rakaçi, shefi grupit parlamentar të kësaj të fundit, thotë që në fillim të dy palët ishin dakorduar për këtë punë. Para se me ardhë asamble, këto tema trajtohen Komitet për Politikë dhe Financa. Aty ka marrë drejtën jeshile që të shkohet në asamble me një marrëveshje gojore që stadiumi i tipit në shfrytëzim 5 vite. Por, si pas ti kryesusi i kuvendit Begjet Kuqi, ndryshoj fjalet kër erdhi në asamble. Kryesusi si me qenë jashtë zyrtare ka kru, api e apën 5-10 që shpëdoni. Sa që jashtë do etike institucionale në institucioni publik. Dhe ne kemi dalë jashtë, kemi qu sanse me vetëm arsye për mosërzitet. Mirë po Kuqi pëmohën se në komitet është marrë ndonjë vendim qoftë dhe ju i shkruar. Aty vetëm shqyrtuat pikat që mund barë për asemble. Aty është diskutua pelon për 10 apo për 5. Përfundimi ka ardhur për cilët asambleja dhe asambleja vendos. E akuzat e PDK-s se përvendimin e marrë nuk ju ofrua asamblistëve asgjë e shkruar para votimit, Kuqi nuk e shes si jo të regullt. Me qenë që ka kalun me vota, ajo është e drejt. Me vendimin e ri, stadiumi ju dha për 10 vite në shfrytëzim kompanisë Cima Construction. Do të flasim tani për një festival filmi që për të 6-ën herë organizohet në qytetin Frizajt. Organizatorët e Fer Film thonë se në këtë edicion do të shfaqen 95 filma të zhanreve të ndryshme. Tani, gjithçka është gati për fillimin e festivalit ndërkombëtar të filmit në Frizaj. E si pas organizatorve, edhe ky edicion, i cili është i 6-ti me radhë, do të ketë lloj-lojshmëri të filmave në repertuarin e tij. Mbesë në shumë filma që kanë aplikuar për afërsisht ofër 300 filma që kanë ardhur në adresën tonë, kemi përzgjedhur 91 filma të shkurtër dhe 4 filma të metrazhit gjatë. Kjo është për shkak të koherencës që festivali është vetëm 5 ditë dhe është e pamundur të shfaqen të gjithë filmat. Në fund të Fer Film Festival do të ndahen edhe çmime për filmat më të mirë. Sipas kriterëve të festivalit, festivali ka pranuar 4 kategori të filmave. Lloje domethënë filmave, filmat eksperimental, dokumentar, animacion dhe të luajtur. Edhe në kuadër këtyre 4 kategorive ndahen 4 çmime për secilin fitues. Çmimet bëhen në statu. E këtu nuk po mungon interesimi të rinjeve që të jenë vullnetar të këtij eventi. Është knatësi e madhe me u mirë me festivalin për arsye se mundesh me njoftu njerëz të ri prej kulturave ndryshme të cilët vijnë në qytetin tonë. E si pengesë për këtë organizim, sipas organizatorëve, është buxheti, pasi janë mbledhur vetëm 7000 euro, 5000 nga komuna dhe të tjerat nga organizata Culture for Change. Kjo krahas hapësirave për kinema të improvizuara, të cilat komuna e Ferizajt i ka ofruar falas, krahas njerëz të ofruar edhe nga komuna e Kaçanikut. Dhe për fund do të flasim për mbretreshën e muzikës soul Aretha Franklin, e cila ndroi jetë ditë më parë në omazhe në nderim të saj, foli ish presidenti i SBA-ve Bill Clinton dhe muzikanti i njohur Steve Wonder. Amazing Grace. Amazing Grace. Mbretëresha muzikës soul Aretha Franklin ndroi jetë javë më parë, por omazhet për të u bën tek ditën e djeshme në Detroit. Trupi i pajeti këngëtarës u sol këtu me një arkivol prej Floriri, i cili u vendos në tempullin Greater Grace. Para të pranishmeve, për veprat e saj, folën ish presidenti Amerikan Bill Clinton dhe këngëtari Steve Wonder. Clinton kujtoi performancën e fundit të Franklin në një mbrëmje gala në New York, ndërsa Wonder tregoi për ndikimin që pati këngëtarja tek artistët e tjerë. Ajo donte që ata të rrinin ulur, të relaksoheshin, të ndiheshin mirë dhe të dëgjonin këngën e saj, dhe të mos shqetësoheshin se sa kohë do të jetonte. Ishte e lodhur. Ajo bëri muzikë të jashtëzakonshme, një këngëtare e pabesueshme. Ajo preku çdo zhanër, çdo këngëtar u ndikua në një farë mënyrë nga mënyra se si ajo këndoi. Franklin ishte e njohur për hitet si Respect the Thing. Në karrierën e saj prej dekadash, ajo fitoi 18 herë çmimin prestigjioz për muzikë Grammy. Në këtë edicion ndoqët. Kosovarja armnora Fejza Idrizi nga Skënderaj po synon të thyjë një rekord të Guinnessit. Ajo ka ndërtuar një trëndafil gjigant në një letër unike, matjet e së cilës u bën sot për t'u dërguar në shtëpinë e rekordeve.
Stadiumi i futbollit në Suare kanë nxitur për plasje me distanca blejës dhe në sala në kuvendit komunal të këti vendi. Ata nuk përpajtohen për dhënje në shfrytëzim një kompanije private, por pavarësisht dallimeve, votat i dhanë për 10 vjet. Shikues Klan Kosovës, tuar në fund, ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë dhe mirë mbeqi.